This is your toy. No, I want that. Okay, you have this toy. No, I want that toy. Qështu rritet një fëmijë lasku. Nëse sa herë që bërtet ai, ti ja plotëson dëshirat, fëmija mësohet që veç do të me bërtit edhe dëshirat i plotësohen. Po në jetën reale nuk funksionon qështu. Që çka dush me bun që si situate? Një, dush me ja ofru veç një mundësi, mi thonë, o e merr qëta, o s'merr kurgjë. Nën dy, dush me mësu fëmin që nuk duhet me bërtit për një zgjidh problemet. Na i zgjedhim problemet të komuniku. Edhe nën tre, nëse fëmija nuk nalet edhe je në një ambient publik, dush me marrë fëmin edhe mu largu sa ma shpejt që është e mundur prej atij ambienti. Fëmija nuk lind me njohuri, ai nuk e din qysh do të mu sill. Reagimet e tij i bën të u bazu në reagimet e tua. Nëse ti e mëson fëmin tënd që për me bërtit i merr krejt senet që i ka qef, ai ka me vazhdu me bërtit, sepse që kjo sjellje është ju shpërbly. Prandaj, gjithmonë vendos kufi. Kjo nuk vlen veç për fëmijët, për krejt njerëzit që i ki një. Shpërndaje se video me një prind që ka nevojë me e dëgju. Nashta mundet me i shërby shumë kjo është.